po fillojmë me recetën. Së pari për këtë recetë na nevojiten kungull. Kungullin që po e përdorim për përgatitjen e recetës është nga ky lloj kështu pak më i gjatë, për shkak se përmban më pak fara edhe është më i ëmbël. Vazdojmë edhe kungullin e ndajmë në feta të holla, siç mund ta shikoni këtu në video, pra në këtë malsi, pra sa kjo gjërsi, pra përse është një centimetrë, pasi që të ndojmë në fejta të hola, atëherë vazhdojmë edhe e përgadisim recetën. Për Përrafërsesht, këtu kam pra dy kunguj që janë 2 kg e gjys krejt, pra i kam 2 kg e gjys e pastaj. Pasi që t'ja largojmë pra levoren, në fund do ju tregoj se sa so, so si e kungullit do të mbetet vazhdojmë pasi që kemi ndarë në fejta të hula, i japim form, edhe tash e ndajmë në pjesë të vogla katrore, kështu në këtë mënyrë, reqeli do të merë një form të jetë mirë, pra për shies që do të ketë një shie pak më ndryshe nga reqela që jemi mësu me i përgadit, por edhe në form do jetë kështu të për i mirë, për syrën. Vazhdojmë kështu edhe në të njëtën në më mënir e përgadisim recetën. Pjesët ansore kështu që janë pak më pak të pjekura ja largojmë që kungullit nga merë në gjyrë të njëtë. Unë vazhoj kështu dheri sa të përfundoj me kungullin. Pas e kam goti këtu kungullin, tash vazhdojmë edhe përgadisim ujen, ku ka me qëndru pra reqeli. Së pari marim gëlqere, dy luk të gjelës, edhe shtojmë të kjo ena këtu, ku kemi shtuar edhe 2 dherë në 3 litra ujë. Kjo sasi e gëlqeres është e mjaftuashme edhe për 3 litra ujë. Vazhdojmë shtu e përzim dherisa gëlqerja të tretet, pasi që të vazhdojmë edhe i hedhim copat e vogla të kungullet, pra dhe kështu e kemi pa tjetër me vepru nëse dëshirojmë me përgadit reqel me kungull, për shkak se vetëm kështu do të arruaj formën, pra edhe reqeli do t'ju bohet perfekt. Nëse nuk keni gëlqire, atëherë nuk mundet me zavensu me asgjë pra gëlqiren unë kam provuar edhe me sodu bikarbone, por që rezultati ka dështu. Pra, në uj me gëlqere, dy orë, pas e kam pasru mirë edhe po e la anash që të kulohet. Tash po vazhdojmë po e përgadisim shërbetin. Për shërbetin në nevojiten 1 kg e 600 g sheqer. Unë pra kam këtu 2 pako nga 900 g, pra ndaj do të më duhet që të largoj pak sheqerës, Një sasi të vogër të sheqerit ose një got pra të ujit me sheqer Pra nga këto dy pako që përdoj që janë nga 900 gram do të largoj vetëm një got të ujit Pra kështu si që mund të shikoni të ne Veç një got e largojmë që mos nga bëhet reqeli edhe tej për i ëmbël përshka se vetë kungulli është jambal. Shtojmë uj 400 ml, e përzim, e pastaj e vendosim shërbetin të zihet. Tash dal nga dal, shëqeri fillon të tretet. Nga momenti që fillon me vlu, vazhdojmë edhe e shtojmë kungullin. Temperaturën e ploqës do të mbani në maksimum deri në momentin kur shërbeti fillon me vlu. Si duhet të vloj do të shikojmë në vazhdem. Tash po presim deri sa ujit të fillon edhe të vloj, pra shërbeti të vloj. Po e përzi kështu para se të filloj me vlu, e pas taj reqelin nuk do të përzi, por vetëm do të azijem. Tash, kur ka fillu me vlu kështu në këtë mënyr, ja ndalim temperaturën në mesatare. Në temperaturë mesatare, reqelin kena me zi për apërsesht 40 minuta, deri në 50 minuta, pra deri sa shërbetit të zihet mjaftu e shumë. Pra, me rëndësi është që shërbeti të zihet, përshkak se kungulli do të zihet më shpejt. Ta shkuma që kryohet, vazhdimisht e largojmë me anë të lugës. Edhe kështu po presim tash deri sa të zihet. Unë kam larguar disa kokra anash edhe pak shërbet për të parë nëse reqeli është gati ose jo pasi që të kanë kaluar 40 minuta edhe uh, re, pra është zi, kungulli, edhe shërbeti është gati. Unë do të alohë edhe për 10 minuta të tjera edhe pak të zihet. Pasi që të zihet, do të alohim kështu, deri të nesërmen. Por nëse doni, me njëherë të nëzit mundeni edhe të zbrasni në përkavanonsë për t'i dhe një arom pak më ndryshe, mund të shtoni edhe një pak o sheqer vanilje. Si që po e shikoni tash, unë pe përzi kështu, edhe po e shikoni që reqeli as pak se ka humbur formën. Unë po e la kështu, deri të nesër men, veç për me posë se si duket reqeli. Pra reqelin mundeni edhe të nëzit me hedhë në për kavanoza, kavanozat me i këthy përmbës edhe ashtu do të bëhet vakumimi më shpejt. Por unë e lash vesh për me po se si është bërë qeli, kokrat nuk ju kanë prish, ashtu i ka pratej për të mira edhe kështu pra. Kjo ishte receta që kësha përgadit për ju sot. Një shie pak më ndryshe nga reqelat e tjerë. Nëse do ta recet, të aprovoni këtë recetë, ju bëfë të mirë. Me recetat e tjera, mirë mbëqë.